بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد تجثى Falënderimet janë vetëm për Zotin tonë Allahun Gjelle Gjelalu. Allahun e falënderojmë për e ti falje dhe udhëzim kërkojmë, ndërsa salavatet dhe salamat për shëndetit më të mira me pejgamberin tonë Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, me shokët e tij besnik, me familjen e tij të ndershme dhe me çdo musliman i cili ndjek rrugën e tij më të mira deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar vëllezër, do t'i ndajmë disa minuta para hutbës së xumas të shpëtojmë nga libri i Zotit dhe sunetit pejgamberit tonë alayhi salatu wassalam, të shëshruara me komentet të dietarëve, në mënyrë që të shtojmë njohuritë tona për fenë e Zotit subhanahu wa taala. Do të vazhdojmë sot me lejen e Zotit xhelel xhelalu mbi namazin, porse do të flasim sot me lejen e Zotit xhelel xhelalu duke filluar mbi dispozitën e lënjës e namazit. Deri sot folëm në këtë varkë sa është me vlerë namazit, sa qëmon, sa rëndon feja e Zotit Gjeli Gjelaluhu dhe namazit. Pam hadithe, ajete, fjalët e sahabe, fjalët e ulemave, se vlera namazit është shumë e madhe. Tani, gradualisht, dietarët kur flasin për vlerën, vinë të një kaptim e cila është më konkrete, nuk është në teori vetëm, çka për atë njeri që s'falet, çka për një njeri i cili thot unë e besoj se namazin Allahu e ka shpallë në Kur'an, po unë s'kam vakt më falë, jam i nxanë, jam i angazhuar e tjerë e tjerë nga vargu i arsyeve të kota të njerëzve. Sot me lejnë e Zotit Gjeli Gjelalu dhe ndalimi me këtë njeri në kontekstin e dispozitës së lënjës së namazit. Pra, çka për atë njeri që thot këtë rregullisht e kjo vlera, pesha e namazit, mirësia e namazit, hajri i madh i namazit, por se kushdo let falët e unë s'kam vakt më falë. Do të diskutojna me lejnë e Zotit Gjeli Gjelalu për këtë njeri me lejen e Allahu subhanahu wa ta'ala. Fillimisht do të ndalemi me ajetet e Kur'anit. Ta shohim në Kur'an çka thuhet për atë njeri i cili s'falet. Pastaj kalojmë te fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e më pastaj kalojmë te fjalët e imamëve të muslimanëve, siç janë sahabët, tabiinët, imamët katër, Ebi Hanife, Malik, Shafi'i, Ahmed e të tjerë nga djetarët e muslimat. Pra sot, do të flasim e lejnë e Zotit Gjeli Gjelaluhu për ajetet kuranore mbi lënjen e namazit, mbi atë i cili nuk falet, nuk e kryen këtë obligim të madh të Zotit Subhanahu wa Teala. Para se të përmendim ajetet e para që kanë ardhë mbi atë që s'falet, do të përmendim një fjalë të cilën e kanë cilë djetarët para se me folë për vetë dispozitën. Dhe flasin për një fjalë të cilët djetarë kanë thonë para se me hije a i shka s'falët, a është ala musliman, a nuk komo musliman, a ka bo kufër, a s'ka bo kufër, a e ka mohu Zotin, a se ka mohu Zotin, do të përmejme një fjalë të përgjithshme e cila e rrumbullakson çështjen e kësaj meseleje. Thot Ibn Qayyim el-Jauziyja në librin e tij, "As-salatu wa hukmu tarikiha", namazi dhe dispozita e atij që s'falet. Thot, nuk kanë polemizuar muslimanët, pra s'kanë muhabet muslimanët të përqar në këtë meselë. Se lënja e namazit farz me qëllim dhe vetëdije, kjo është shumë rëndësishme ta kuptojna para se të hyjmë ajet për ajeti. Nuk kanë bërë muhabet musliman, por nuk janë përqarë musliman, se lënja e një farzi
me qëllim. Qa do më dhanë me qëllim? Me vedijet plot, thire zani, kjo është i dishëm se tani ka një kohë një namazit. Thot, min a, dhami dhënub. Ska në muhabet musliman, nuk ishtin mendimet se lanja një farzi është gjunahi maj madhë shka egziston. Dhe se është gabimi maj ranë që mundet me ban njëri. Dhe se, që këtë fjallë që apë përmendim, jam pajtu ke djetarët pa polemik, ska në muhabet këtu. Muhabet i vjenë mësane, a është ki njëri ende me iman, as i ka me të më iman. Kjo është muhabeti tjetër. Deri këtu, këtë avnojmë pikën, s'ka muhabet. Kanë thënë, nuk kam polemizuar as një prej muslimanve. Se gjunahi ati cili e len namazin, është të Allahu më i madh se gjunahi ati i cili ka vra njeri. Kjo është me pajtimin e Ebu Hanifës, Malikut, Shafiijut dhe Ahmedit. Deri këtu, s'kanë më muhabet. Kanë thonë pajtomi që këtë fjali. Në këtë fjali pajtomi, pas taj kanë polimizu mande. Se gjunahi ati i cili nuk e falë namazin është më i madhë se gjunahi ati i cili vrat njeri, apo plaçkit parët e huaja, apo bjen zina, fleme grujet hujë, apo e pin alkoholi. Dërë që tu, pa polemik. Kur kush ka qup luhën me dhanë, jo nuk pajtona. Dërë që tu pajtonë grejtë. Dhe se kanë dhanë, a i cili s'falët, i është ekspozuar në dëshkimit të Allah dhe hidhrimit të Zotit. Janë pajtuar, ketë musliman. Se a i shka s'falët, a i ka dalë karshit dënimit Zotit, mundet me rokë kur dhe hefë. A i cili delë që njësër, mundet edhe më gëdit. Kur thoi e di kush largohë, se mundet mu gjujë që do t'i shkati, dush mu largohë. E njani thotën e ri se së mba ndam, kjo i thonë të arrad. Ky i është ekspozuar, ky për rrit. Te që të janë pajtu djetarë se ki njeri i cili e le namazin, i është ekspozu, ka dalë karshit dënimit Zotit, ajde a mundet me më gëdit. Pas e kanë dhënë, dhe se mundet me erok i dhënimi Zotit. I dhënimi Zotit, që do më thonë, me të rok i dhënimi Zotit, është ajo që ka e ka rok i blisi. Malkimi, nëzirë për rahmetit, edhe nëzirë për gjendetit. Dhe nuk shë e kajrë mo, asë një herë. Pas e kanë thonë, dhe ajë cili nuk falë, i është ekspozuar poshtërimit të Zotit në dynja dhe në akhiret. Ajë cili dhe namazin, Allahut sigur i ka kërkuar ta poshtërson në dynja dhe në akhiret. Pasaj, kanë bo muhabet, a ka met me iman, as ka met me iman. Dhe kanë polemizuar, nëse ekzistojnë gjykatat islame, sikur që janë ekzistuar në khilafetet e muslimanëve, çfarë duhet bëhet me njëri i cili në totale ka lënë namazin? Nuk falet? Falet. Pra deri te kjo pika këtu, s'ka polemik, e pastaj polemika nis. Pra pasi e kanë janë pajtuar se ai i cili e lën namazin është me gjunahin më të madh. Ma ketë se me piraki, ma ketë se me bozino, ma ketë se me vra, ma ketë se mu kanë hajdut, kanë diskutu a i ka me të iman apo jo. E nëse të ndalim i me lejnë Allahu të varë kjo vëtjara, me krejt ato që e kam përmenin djetarët e muslimanve, prej ajeteve dhe haditheve dhe konkludimeve dhe përfundimit dësjat, i kam me dosë ato në për librat e vete. Se i përket librit të Zotit, Kur'anit, të Allahu Gjeni Gjelalu, kanë orë shumë ajete kërcnuese dhe mohuese të imanit të ati cili nuk falet. Argumenti i parë, nga libri i Zotit Gjeni Gjelalu, në surën El Qalem, nga ajeti 35 deri dhe ajeti 43, Allahu Gjeni Gjelalu e ka sjellë skenën dhe dispozitin ati cili e le namazin.
Thot Zoti jonë të barek e vëtjala, Bismillahirrahmanirrahim, e fe ne gjalul muslimine kel mujrimin, ma lekum kejfe të ahkumun, em lekum kitabun fihi të drusun, inne lekum fihi lema të khejjerun, em lekum ejmanun alejle, baligatun ila jomil qijama. Allahu Gjeli Gjelalu në këtë sura, sura Al-Qalam, përmend një skenë të atyre që ka s'ka një marë, nga skenët e kiametit, dhe pas taj ndërhyn me një kategori njerëzisht të set janë nga kjo grumbulli njerëzve të gjenemit, dhe i futë ata të cilët duk falë. Jo me ju këshefu ansakin wa ju daune ilës sujudi fela jes të tihun khashiaten abësaruhum të rhaquhum dhille wa kadë kanu ju daune ilës sujudi wa hum salimun. Sura Al-Qalam. Qëfar thonë djetarë? Qëfar thonë në këta jetë fëllimisht? Thotë Zotë i onë të bareke wa të jarë. A do të bëjmë nejtë barabart muslimant dhe kriminelt? Pra Zotë i onë bënë pytje. Pytjet kur vinë në Kur'an janë retorike. Qa do më dhe retorike? Përgjigjen të edhe. Përgjigjen të edhe. Me dve ty njani, a është nisoj njëri mirë, njëri keq? Edhe ajë, thotë, mos fali që. Pse të thotë mos fali që? Që e diti. E disë sa i mirë edhe keqë nisoj. Apo, me tha njëri, tyje, a është nisoj hajdu të edhe ajë që ka zvjel? Thotë, mos fali. Pra, çka do të thonë mos fol? Pse është pyetje retorike? Se ti e di gjevapin, edhe na e dim gjevapin. Pra në Kur'an shpesh herë vin kësi pyetje, gjevapët ju i dini, andaj Allah nuk i përmend. Pse e fshej gjevapin? Pse e fshej gjevapin që me ta nxjerr ti pa të menduarit? Mendo pak, a është e valavar kjo me këta? Thot Allahu te bareke ve teala. A do t'i bëjmë muslimanët njësoj si kriminalët? Ma lekum kejfe të ahkumon. Thetë Allahu Gjellë Gjellalu, qka keni pëse gjikoni kështu? Si ka mund që njani me than, aji qka i beson Allahut, është sigur aji qka zbeson. Aji qka është i drejt, është sigur aji qka është i shtren. Aji cili është i korruptuar, është i varavart ma shka se i korruptuar. Ma lekum, së është njëjtje. Thetë Allahu Gjellu Ale, em lekum kitabun, fihi të drusun. A keni dë një libër që Allahu e ka zbrit jashtë të Kur'anit, ju në talë e gjoni? Pra Allahu që e ka pru di mundësi, kur folë dikush për dëvërtetat, e men nga Zoti, apo e ku e ka morë? Kur thot dikush që kjo a halal, që kjo a haram, që kjo është, që ka që shtrëngume, kjo nuk është shtrëngume, Allahu e pytë, e lekum, a kini dhe një libër, ku i të lexu? Ku i të lexu? Thotë Allahu që e lexu, em lekum kitabun fihi tadrusun. A keni dhënë libër tjetër jashtë Kur'anit që ju e besoni dhe e lexoni? Inna lakum fihi lama takhayyarun. Mos keni ju dhënë libër të cilin ju e keni dhe e mësoni prej anës Allahut, edhe juve t'ju është thënë aty zgjedh çka dush. Çka dush marr, çka dush lë. Ç'është të vlerë për çefi? Ku ka mbot ç'është? S'ka kurrë. Ka në bot asë në libët e njerëzve shkruara me durët e tëre. Se dikush mundet me thanë, merë qka dush, le qka dush, pe obligimeve. Ska mundës. E Allahu gjelluara këtë libër, nuk e ka pru që dikush tot, unë e këti pikti kurani marë qka du, edhe la qka du. E marë agjërimin, e la namazin. Ka dalë. Ki libër së shtijoti. Asë që të ka dhënë t'i zgjerja me morë qka dush e me t'lanë qka dush. E fe të minun e bi ba'dil kitabi ve të këfurun e bi ba'din. Allahu gjela surën dhe lëbëkara që përdojt. Ju e besoni një pjesë libri një tjetër e mohani. Qa bërdo? Kjo është për atatë sët. Allahu i ka kërstuar me ndëshkim. Thotë Allahu gjeli gjelani. Em lekum ejmanun alejna. Baligatun ila jomin qiyame. A është dë njani pi juve që Allahu i ka thonë. Ti banë qka dushën e ti të kështoj. Ja ka thonë besën zotin. Këto pyetje janë pyetjet më të rënda për t'ju përgjigj dhe më të lehta në aspektin informativ. Cili mundet me çu dorën, me tha, mu Zoti më ka thënë, që shto më thon. Dikush thot, kush thot ajo është ashtu plot, vetë se shprehin me gjuhë. P
plot të cilës falën e nuk bojnë veprat mira, edhe i lojnë farzën, aj po thot, mund ka thonë Zoti, ti shka dush bambe, se ti të fali. Qështu dojnë me tha njërzit? E Allahu qëfar tha? Allahu e nëzirë nga brendia e njëriut këtë në fjallë. Pra ka mundësi njani me qudoru me thonë, mu Zotim ka thonë, qka dush bërë ti? Kur dush falu, kur dush mësu falu? Kur dush ti hajde në gjami, kur dush mësu hajde? Ti ta falë në da, se me ti kena do raportet tjera. Jo, Allahu nuk e ka përjashtue prej logarisë asë njëri, asë Muhammedin së vazhëmë. Allahu gjerë në Kur'an dhët, ne do t'i marrim pytje për nga mbarët. Do t'i marrim pytje për nga mbarët. A e këtë qua manetin mërë apo jo? Nësë Allah e mërë në pytje për nga mbarët. Mu e ty janë, a mërë pytje ajo. Andaj kjo pytje retorike, që da mërë pytje retorike, në nënkuptohet gjevabë, se s'ka besë kërkush për Allahut, që Allahu gjelë gjelë luhu, i ka thonë ti banë qka dush. Ti banë qka dush. Dhe ata të zëtë elan namazin, qa thonë ato? Qa thonë ato? Ti mi thonë ati, pëse s'falë namaz, tjetë në qafë. E mi thonë, atë ka thonë Allahu ti që ka me të falë, qëfar përgjigje ka? Ska përgjigje? Andaj Allahu u gjelë e pruni këto pytje për qëfar? Për të këthjel njëri jënë dhe për të mendue. Pasaj qëfar tha? Ditën kur Allahu e zbulon një pjesë të vetën dhe thirën njerëzit për me ba sejtë, e s'kanë mundësi me ba të gjithë. Nga se përmendëm hadithin e gjatë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, khashi'atan absaruhum, atyre u shtangën sytë, tërhaquhum dhille, i kaplon poshtërsimi, e në këtë dunja u është bë thirrje që të binë sejdë kur kanë qenë të shëndosh. Ky ajet është prej ajeteve të cilat dietarët, një pjesë e madhe e tyre, e kanë marrë për argument se a i cili e len namazin krejt, i ka dal imani për zemrës. E lusë Allahun që Allah të mbush zemrë tona imani dhe do të shmëri dhe islam. Cile është kandi i argumentimit? Cile janë argumentu e djetarët se që kja jet është argument se ata të cilet e len namazin kanë defekt në imanin e tërë? Cile është kandi i argumentimit? Kanë thënë Allahu Gjellë Gjellalu në kiamet i nda njerëzit dy kategori. Kategori për gjennet edhe kategori për gjennet. Kategori për gjennet edhe kategori për gjennet. Do gjo kjo se kjo është shumë rëndësi. Do gjo edhe ajsh ka falë 5 vakë, po edhe nëse egziston dikushti si falë 5 vakë. Nga se s'ka në dunja ndë një mesele që ti mund është mengu matë madhe se sa për namazin. Apo? Njerëzit shlojnë televizion atje, e ngon filanin dhe alanin se kanë atë fol një tem të madhe. Qëfar teme atë fol? Kena mishtru di lule. Ngoje, thot ngoje, se shumë arancija kjo. Dhe kjo është kur mentaliteti njerëzve bjen nën minus. Kishkon një plus një, është dregull. Kjo ka thot nën minus, po s'ki që ka me fol me atë. Dhe a njeri cili imbush damart me këto temat ulta, si i duket pas të Kur'ani, si duket pastaj namazi, si duket pastaj ahireti, si duket pastaj vlera e asaj të sënë e thirë Allahu te bareke ve teala, normal se nuk i duket interesant. Andaj kujdes me çka i mbushni damart e juve, se pastaj kur mbushet gota nuk zemo. Dietar kanë thënë Allahu e ka dhënë një zemër e cila si gota, kur ta mbush me diçka nuk e zë. Ta e zbrazh pi asaj nuk e mbush me diçka tjetër. Ajo zemër që mbushet me shirk, me gjuna, me krim, nuk zën ta iman. Nuk zënë ta iman, du të me shbraz një herë, pasaj me mush me di shka tjetër. Andaj, njërzit i apin vetës ko me ngu lëllë gjërash. Lëllë gjërash. Nëse djetarë kanë thanë, mësimi i medicinës, i cili është ilmi i dytë mas Kur'anit, njëksia, është ilmi i dytë mas falës, gjë ma e madhe që ka ardhë mas Kur'anit, apo në Kur'an është theksu vlera e saj, o medicina. Se ka dojnë me trupin tanë, me shnetin tanë. Nëse medicina vjen mas Kur'anit, lullet, tullat, gjadët, kafët, sporti, filmat, gjërat e kota, kur vinë ato, kur?
Allahu Xhelel Xhelalu nuk e ka arsyetu një doktor me dhanë unë që jam të, unë jam të morë me shnetin e njerëzve. Allah ka dhe jojo, kata, kata, një janë me mua. Pastroju me mua në raport, pastaj miru me njerëzit. Sepse shëndeti njerëzve vjen pas shëndetit imanit. Dërsa njerëzit, njerëzit të arzhojnë kohë kushtuar. Kam dhënë djetarët, si argumentohi me këtë ajet, se aji i cili e lën namazin, është në teh, me me të pa iman, kam dhënë kështu. Allahu në ahiret i nda njerëzit dy bota. Bota e gjenemlive, edhe bota e gjenetlive. Allahu da vopi gjenetlive. Para se me u fut në gjenet, dhe para se me u fut në gjenem, edhe një test bëhat i fundit. Qëtë test i fundit? Jome, ju këshefu ansakim, wa ju dhaune i dhe sujud. Po, thirë edhe njëherë. Allahu gjilore e zbulon e pjesë vetër. Edhe i thirë këtë njërëzit, bini se ishte. Thotë Allahu gjilore, felaj e stafiru. E shumë për njërëzve nuk mundën. Shumë për njërëzve nuk mundën. Kanë thonë, kjo është argumenti se aji i cili sfarët, hynë të ata që ka së mundën atë ditë. Argument që së të të mundët, a jeti ma ndëjë. Thëtë Allahu gjelluar, wa qad kanu ju dhaune ila sujudi, wa hum salimun. Allahu gjelluar, qëfar thonë? Thëtë e shumë për njërëzve së të mundën, do të ju bëhët shpina si të rasë, tapën, si brini, si koci i fort nuk lakohet, i drejt. Ka dhënë djetar, argument se a i cili se ka falë namazin këtë dunja, së në banë sejsh dhe në khiret, tharë kanë dhënë, kanë dhënë se a i është thirë në këtë dunja me banë sejsh dhe kur ka qeni shlosh. Andoj shiko, shiko, kjo shumë në nësit, kjo te huj mesejdes, kanë dhënë djetarë, a i cile është tirë namaz dhe ka refuzue, janë pajtu që a i që ka refuzu, atë ditë së në banësejshë. Pastaj kanë bo muhabet, kanë polemizu. A i që ka thotë, kur thirë e zani, vallaj i du të muqu mu falë, po që? Disa djetarë kanë dhënë që kisë ka refuzu, po e ka një grimë shumë të vogël të imanit. E pjesa dërmu se ulemave kanë dhënë, ka refuzu. Këto te hu i mesejnës që këtë mesejnë. Qëfarë kanë thonë? Djetarë kanë thonë, atë ditë në khiret, kush së në banë sejnë dhe shpëton, dhe që tu pa polemi. Pasaj kanë thonë, njanin këtë dunja, që s'ka falë namaz, e ka një e zanin, hajë alë salat, hajë alë felah, hajë dhe namaz, hajë dhe në shpëtim. Që tash, që kish ka së qohët mu falë, hiq, as gjami, as bazar, as të shpia. Që kia ka refuzu, as ka refuzu. Shumica djetarën kanë thonë ka refuzu. Sahabët kanë thonë ka refuzu. E a, disa për djetarën kanë thonë, a i s'ka refuzu. Nëse thotë namazi o farz, vallaj unë jam gjunaqar, unë nuk jam dubo mirë. Po që, shkaku i dembelis, disa për djetarën kanë thonë, nuk ka refuzu. A ja vlej njani me ardhën që këtë te. A ka iman, a s'ka iman? Apo, a ja vlen? Me arë dërë këtë te. A ka iman, a s'ka iman? Dikush të qëshirje ma thjesht, të gjë. Kjo është shumë koga filosofike. Së është filosofike, këta e kanë diskutu Ebu Hanifja, Maliku, Shafiiju, Ahmedi. Në livrat mloja, në debatet mloja, a i shka s'fara, që farë dispozite ka? Ma thjesht, kam pru tjetar të shembuj, kam thonë. Nëse ty t'jepët një gotë me pije, edhe thuhet, pas doktor thojnë, mos e pirë, se t'helmon. Vjen një doktor tjetër thotë, pije se s'ban kur gjohë. Atë pështon tyje që ki doktori një, apo këta pesë, apo nga nga sjaltës. Pas doktor atë thojnë tyje, pije mos e s'gjen kur gjohë. Njani dhe rëthot mëse pi. Ka dhalë mëse pi se a rëzik me të mytë. Djetarë kanë dhalë, doktorat mundën me pështuë, sa i ka studiu. A i ka studiu. Mirë po, a i cili o pacient, qka du të me bëha? A du të me morë preventivën, a du të me morë lecimin? Në mesele kur bëhët jetë avdekje,
Nëse njëri thot mos e pise të zaxhumi, i shkon let. Mos e pise të hup takati pak, i shkon let. Mirë po nëse thot dikush një doktor mos e pise vdes, ti e ndron muhabetin mo. Ka thonë mos e pise vdes, e ndron muhabet. E pak të dhin dyshimi i preventivës. Kjo është këtu meselja. Shumë djetarë kanë thonë, ai qka si përgjigjet e zanit, ai ka refuzu. Ky tjetri ka thonë, nëse ka refuzu, nuk hinë gjenet. Po une po insistoj se s'ka refuzu e. E njani për neve, s'ka me va? Fali namazin, s'hinë mua betë hiqë. Hiqë nuk hinë, hiqë nuk hinë temë këtërve. Ai qka e fali namazin, nuk e ka këtë ciklet. Këtë ciklet a e ka shka s'farët. Të tashuna, a knena. Ai qka e fali namazin, do të shëmë të folë për muë. Nuk janë të folë për muë. Ai qka nuk e banë namazin, ai thotë janë të folë për muë. Andaj, argumenti i parë që e kanë sjellë dietarët në këtë kontekst është në surën Al-Qalam, nga ajeti 35 deri tek ajeti 43, ku Zoti jonë te bareke ve teala i ka ndarë njerëzit në musliman dhe njerëz të padrejtë dhe zullumqtar. E në Kur'an, fjala zullum dhe fjala gjuna vjen edhe për pa muslimanët. A dhe ka thënë Allahu Gjellola, e fe në gjallu muslimin e këllë mushrimin. A dhe dhibojmë barabar, musliman me zullumqar, si mojnë e barabar. A dhe kjo është argumenti i parë, për atë se ai cili e lënë namazin, ka rezikue, mëse pas i që i marë. Kjo është argumenti i parë. Argumenti i dytë. Në surën El Muddathir, nga ajeti 37, deri tek ajeti 48, Sure 74, për atë që ka intereson. Apo 74, 37, 48, ajete kuranore. Mu kanë të folë për biznis, veshtë hapën gjatë. Apo, o ta që janë të folë për akiret, nështë dhe dikuj nuk i vjen e madhe kjo. Apo, si kur Allahu Gjeli Gjelalu, ta kishë bërë për çdo namaz, me të pagujtë ka 1.000 euro, se këshin lanë imamin me një gjami. Apo, ti shkallë që gjdo namaz të dera, ndahën nga 1.000 euro. Se lanë imamin me një gjami, shloje të hije i pari, jo, pse, ti marë parë. Për nga meri jo, sallallahu alaihi wasallam, nuk ka thonë 1.000 euro, nuk ka thonë 1.000 euro për namazin. As 1.000 euro, as 5.000 euro, as 10.000 euro, edhe ma shumë ka thonë. As 1.000.000 euro, Sa ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Ka thonë, vallahi, dy rekatet sunet sabah, jo farzi. Sepse janë pajtuar dietar se farzi kur kush nuk e di sa ranon, as me laçja se di. Me laçja e shkruan e ka sos farzin. Sa shpërblej në Zot, ti veç thuje farz, çka kaç? Te suneti ka pengjasime. Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, dy rekatet e sabahut sunnet. Sabahi ka 4 rekate. Dy farz, dy sunnet. Dy sunnet përpara, ka thënë Allahu sallallahu alaihi wasallam, janë më të çmueshme, më vlerë kanë se sa sa. Se sa dynjaja 1 dhe çka kanë ta 2. Shumë dietarëve në kaluarën janë ndal kanë thënë, sa ka dynjaja 1.000. E pse ka thënë çka kanë ta? Se ka thonë edhe që ka konë ta. Që ka dosh me thonë edhe që ka konë ta ma e shtrajt dyre që atë namaz. Kanë thonë që ta shta kalëtojnë aty. Munë është me të pa ati një ingjinerë të madhë. Kines, Gjerman, Italian. E ka maru një qësi. Një materje, një kërë, një makinë. Një diqka. Edhe që farë ndohë. Njerëzit me logikë thënë, që ki ingjinjëri, që ki shpikë si kësaj, ki zbulu si kësaj, ku e ka venin atje? Me Kur'an, ku e ka venin? Apo, le e dhemi me Kur'an, a musliman asë musliman? Nëse api muslimanëve, shpresot nuk kanë gjenet. Nëse nuk api muslimanëve, s'ka gjenet për ata. E njani thotë, që ishme po kja e di që ka zbulu e? E, ndëgjoj e tash. Tha alej salatu selam. Dyre qatët e sabajt sunnet, si janë farzat, o stili balon. Sunet janë matë vlepshme se kitë dunjoja edhe qa konta. E qa konta, shka s'konta. Ka pasuri, ka inxinjera, ka fabrika,
ka dushalet mloja. Për nga mele se më tha, ketë mërë një me një vend, ketë mërë një vend, mërë i ketë ato malat, apo shka marohon, duqane, pasuri, raketa, kretë, që të dyre qatë janë mas trejta. Këta nuk e beson, posa i cili beson Muhammedi sa vasem një. Një dhe lejo, jo lejo, sa ta ka nesë për para, ku kanë shkube? Ku kanë shku për para? Wallahi, zdo ingjiner që i vdesë më borështi. Ja, më borështi. A di shka më interesantë? Shumë shumë interesant. Nëse i fytë ata pse ishtin në vërë, pse se lave në raketë aty, pse se lave në kompjuter aty. Leja e ka zbulu kompjuterin, maje në kompjuter aty. Po thot jabe në vërë dhëtë me shtisë, s'ka ven për ta. A i ven era. A i ven era. E Allahu Gjelluala, ketë të shkencat i pruni matë ulta se sa një korbë, një zogë, i zi. Kur e vrajti njëri prej dy djemve të Ademit vllahun e vet, e vrajti, apo? Pa hap. Unë jam ma i fort, edhe vrajti. Kur e vrajti, zdi kishka me kohë me gjenazë. Se gjenazëja e parë në to. Gjenazëja e parë, dy bita Ademit. Njërë një vrajti tjetër. Aj e shprini më lejfën, po ta shkam i bo, ku me që njëri? Atëherë Allah u gjelluala në surën e lmejt dhe qëfar bani? Ja, ja qoj një korb guraben, ha? Ja qoj një korb, edhe aj korbi e vërroste një vlat veti. Korbi zogi të është i në vërë. Qka tha kjo? Ja lejteni, oj mirjone, asë si ki korbi s'pa ta di, sepse gjenazja e parë ishte në tokë, zdike qka me ba. Apo? Andaj fuqia jote për të maru, për të ndërtu, për të zbulu, nuk e banë që ti me morë lërë, pëse ja kë njëri i parë në eksistencë, zdi kështë kam i bovë lavit vetë, ku ta qoj tash? Allah i thash, ishtë tash të kalëtë. Këshyre këtë korbin, të bjenë Allah unë një deregjët, dhëshme këshirë, oha Ivan, ka dalve të priti, shkaj e të bohe? Që e sa, e gryti vorën, e shtini, e mbuloj, atare kjo e mësoj, se qështu, e shtini vorën, edhe e mbuloj. Andaj, a i zbulusi ma i manë ndu një, e ka morë pi korbit, që ka morë pi korbit? Me eshti, vlavin e vetë, në tokë. A ka mundësit i kënë tjetër me që? Ska mundësit. Andaj, zbulusi ma i madhë, i telefonave, i teknologjijës, ku shkonë? E ndje korbin në varrimin e vlavit vetë. Se se kanë zbulu një sen tjetër, se së mundë të zbulu. Kjo është Allahu Gjellë Gjellë. Allahu e sfidon njerin me hajvanë. Thot, hajde, a di ma shumë zajvani. Korbi e ka vorosi pari, vlavin e vetë, të zdite. Ajde zbuloj një tjetë. Njoni thot, e po atë herë, po hajde të ndroje. Njoni thot, po atë herë moti, po ndroje, o burë, ndroje. Ne ta ndrojnë, e thonë, pisot, mas jam kjo punë muslimanë me vorosna se vorosna në tokë. Ku e qojna? Ku me qujnë? Jo, s'ki ku me qujnë. A vetë vërë. Andaj, fjallë të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, duhet mirën derejën më të lartë të vërtësisë dhe besimit. Çka tha alajhi sallallahu alajhi wasallam? Dy recitat e sabahut. Jo farz. Jo farz. Sunnet. Sunnet. Janë më të mira sa kitë dunjaja. E tash, kë e dyta e shpjegum, çka ka ta? E të kitë dunjaja, sa i bje? 7 kontinente, apo? Sa ma e mirë se Amerika, ma e mirë se Rusia, ma e mirë se India, ma e mirë se Evropa, ma e mirë se Afrika, ma e madhe se Azia, ma e madhe se Balkani. Njëri thotë, hoqë, ma e mirë se shpia ema, po e të njëve, ma e mirë se këtë bota. Ma e mirë se këtë që ka egziston të dyre qatët sabahu. E farzi ka ndonë djetarë, zdi asë me laqa me shkrujtë. Veq e shkrujnë, e ka falë dyre qatë farz. Kaqë, pikë. Sa fiton o Zotë, se ditë. Shkruje farës. Shkruje vetëm farës. E kitë kjo, njani së falët, si jam armenja, qish ka me dojë para Zotë i Gjellë Gjellë? A i shkenstare, a i filozofi, a i allani, a i filani, nëse kitë cilë e ka shpik raketën, së një kalën korbin, po njani që të nditën mirët me loqë, të nditën me tula, të nditën me hekra, të nditën me tesgën e vetë, a dhe thotë, që kam vaktune, se une kam i shqit kumpirat. Mishterion ve noha gjo. Mishteria, dhe qishtë talon e mishterion. Kjo është kur mishteria bahat, dinari jëtë bahat, ma i malë se sa Zotë i Gjellë Gjellë. Kur dinari jëtë, kur eurët e tua,
banë matë mdoja se sa Allahu dhe për nga meri sa dhe sellem dhe ligji tina. Apo? Aji cilë e ka Allahun matë madhe dhe për nga meri sa sellem dhe Kur'anin dhe akhiretin, si ka mundësia me dinar, me për dinar me diskutu këtë tem. Andaj, kjo është prej argumenteve qartë që kam pru djetarë nga Kur'ani, se aji i cili e lën namazin rrezikon shumë. Rrezikon shumë. Argumenti i dytë, thamosh në surën El Mudeththir. Apo, ne s'do të gutemi, do të shkojmë ajet për ajet, sepse qëllimi është që njerëzit falen. Dhe këtu e theksoj. E theksoj që mos të kemi këtë kuptime. Ne nuk e kemi për qëllim kërkujt me janë zirë një letër njoftim. Me thonë, ti e pa iman. Se këna për qëllim? Ne e këna vesh qëllim a i vetë me janë zirë letër njoftimin. Aj, kur ti dëgjoj ajetët dhe hadithët, aj me thonë, letër njoftimi jam këmë ka që kjo. Ne nuk e këna mi thonë, ti në zemër s'ki iman. Jo, jo, ti këshyre vetën. Këshyre rishyrtoj e mirë, atë del hesapi. Pa namaz me shkujt e Zotit, as del hesapi. Që të del hesapi, ti dhe Zotit jok. A që të del hesapi, ne e kemi të reguar. Andaj për nga mirë, alai salatu selam, në Kur'an i është definuar, cira, dhe tira. Ka thëmë Allahu te bareke ve teala, wa ma ala rësuli illa l-belagul mubin. Për nga mirë, nuk i takon, pos një dhe tirë, veç me kalzu qartë. Qartë, dukshëm, rjedhshëm, që këtë njerëzit me mordash. E pastaj, alejnë el hisar, dhe Allah u gjë, na e morën hesab, hoxas të merë hesab. Kërkush të merë hesab? Të merë zotë i jodë. E hoxat, qëfar bërë? Hoxat kalzon argumentin. E pastaj Allah me qatë argument, të merë në logari. Thotë, a e keni, o robje? E kam ni. A e keni, a se keni, a e di ma mirë. Po ti të prit me dhënë gjevap. A e keni? A se keni? A e ke kuptu? A se ke kuptu? Këtë këto bëhen në përmjet pengamberve dhe gjuhës se atyre të zëtë e kanë të rëshikuar nga ilmi pengamberi sallallahu alaihi wasallam. Kjo është prej argumenteve të para. E do t'i vazhdojmë me lejnë Allahu te bareke ve teala dhe argumentet e tjera. Na e lutemi Allahu xhelli xhelalu që Zoti jon te bareke ve teala na mundson që me vazhdu me namaz të disiplinuar për para Zotit xhelli xhelalu. E lutemi Allahu te bareke ve teala që Allahu subhanahu ve teala na mundson që ta bëjmë namazin me respekt dhe frikë nga Zoti te bareke ve teala. Ata që duke fal namazin me rregull Allahu t'ja mundson që t'i hapën gjoksat, t'i hapën zemra, t'u mbushë zemra me iman dhe ta falin namazin me respekt dhe Allahu te bareke ve teala. E lutemi Allahu xhelli xhelalu që Zoti jon te bareke ve teala musliman ku dish Allahu të ndihmon, fukara, skamdor, nevojtar, Allahu t'i pasuron, e atësët janë nevojtar për ndihmën e Zotit, Allahu të ndihmon, e kulu qauli hadha, wa astaghfirullahi li wa lakum fastaghfiruhu, innahu huwal ghafurur rahim, walhamdulillahi rabbil alamin.